Gjendja morale është shumë e keqe. Se ne si xhallar shumë telefonatat këqija marrim. Sendet që menja zarar, si his shkon mendja, se çka është të ndodhur në popullin ton. Çfarë pyetje dhe çfarë gjendje kemi të mirë të popullit. Edhe në herë kjo po reflektohet me pesimizëm edhe në ligjëratat tona. Se po të plas zemra me të një farë sende të një, atëherë po duhet me të rejkë vrejtë muslimanëve, edukoni vetën dhe familjet e juja me islam, nëse dojmë me pas shoqëri të pastër. Të përgojojmë ku duhet me përgoju. Me po përgojimi më i mirë, çka është, a e dini vllazni? Përgojon Allahun dhe pejgamberin alayhis salam. Bën në llafin e Allahut në aspekt pozitiv, se s'ki çka kallzon mangësi për Zot. Nëse ki me marr dikon ngoj, merr Allahin ngoj. Dhe thuj ka thonë Allahu Teala kështu, ka urnu Allahi kështu, ne ka ndalu Allahi këtë. Merë ngoj Resulullah sallallahu alaihi wasallam të e përgoju hadithet e tia. Thuj në ka thonë Muhammed alaihi salam kështu, në ka thonë ashtu. A përdëm për dikon me fol. Fol për Allah, fol për Resulullah, fol për sahabe, të i përmend fjalë porosit e tëne. Le tjenë me gjdiset e tonët në këtë fol. E jo, i shkon feloni kështu, e aj kështune, ose me shti dikon me kesh atyre në mejlis, edhe me përmend mangësit e dikuj. A bedin aj ma gjypi ati, ha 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 ha, a bedin aj me mjekat modha, ha ha ha, ma se në hala mazi. Këto janë gibet, dhe për këto do t'ipen logari për Allahut Ta'ala. Allah i në përmisoft, ja Rabbi. Allah i në bëft, inshallah, për atyne që tëtë Muhammed a.s. Kush mi garanton dy sende, ja garantoj gjennetin. Kush garanton atë që ka mes buzëve të veta dhe atë që ka mes këmbëve të veta, ja garantoj gjennet. Zapto gjuhën, edhe zapto nefsin tënd, ndale nefsin tënd, epshin tënd, e kita Allahu Teala gjennet. Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khairan aw liyasmut. Ta pejgamberi kush beson Allahun dhe ditë gjykimit, ose le të folë hajër, ose le të shukate. Allah na mundsof gjatë folën e hakit. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.